28 nëntori Festa e Flamurit dhe 105 vjetori i pavarësisë së shtetit shqiptar në mënyrë madhështore me një program të pasur kulturor-artistik është shënuar në reqicë të madhe të Tetovës. Me këtë rast është inauguruar dhe shpalosur edhe Shqiponia, e cila është ndërtuar me iniciativë të vetë qytetarëve, bashkësisë lokale dhe mërkimtarëve të reqicës së madhe. Në këtë manifestim madhështor në nder të 28 nëntorit përveç qytetarëve ka marrë pjesë ambasadori i Shqipërisë Fatos Reka, ambasadori i Kosovës Ylber Hysa, kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti, në shoqërimin e disa funksionarëve të partisë, kryetaria e komunës së Tetovës Teuta Arifi, si dhe muftiu i myftinisë së Tetovës Qani Nesimi. Pas shpalosjes së Shqiponjës dy krenare, fillimisht fjalë rasti përpara të pranishmëve ka mbajtur kryetari i bashkisë lokale të fshatit Reqicë e Madhe Gajur Sinani. Dua që ti falenderoj në mënyrë të veçantë rinin e fshatit, bashkëtarët që janë në Zvicër dhe disa funksionarë që në kanë ndihmuar voluntarisht që në ne si bashkësi lokale të mund të përfundojmë punimet duke filluar nga obori i shkollës dhe disa projekte tjera deri në ngritjen e flamurit dhe të Shqiponjës që sot e kemi para nesh. Në emër të mërkimtarve të fshatit Reqicë e Madhe, telegram urimi lexoi Aliramin Uhiu. Na bëhet zemra mal kur dëgjojmë e shohim si si Reqica jon e madhe po ndryshon dita ditës. Drejt asaj çfar kanë ëndërruar e për çka kanë punuar edhe të paret tanë. Si dje, si sot, si nesër. Ne bashkëshatarët tuaj me punë të përkohshme në Zvicër kemi qenë dhe dhe të jemi gjithmonë me ju. I jemi bashkuar dhe të i bashkojmi edhe në të ardhmen, çdo nismëje të këshillit organizativ dhe bashkësisë lokale këtu në fshatin tonë, për rregullimin e oborit të shkollës, si dhe për solemnitetin e sotëm dhe vendosjen e Shqiponjës, me të cilën ka jetuar breza e breza edhe në Reqicën tonë të madhe. Përmes sakrificës së popullatës tonë, duke sakrifikuar bijt më të mirë, duke sakrifikuar bijat më të mira, duke sakrifikuar pasurinë e tij, që ne sot në këtë vend, në Reqicë të Madhe, me një kontribut të njerëzve që jetojnë në këtë vend, të njerëzve që qeverisin këtë vend, të njerëzve që janë në diaspor, të shijojmë këto momente duke shpalosur simbolin kryesor dhe simbolin e vetëm që na ngjall historinë, na bën të fortë të jemi sot dhe na bën me shpresë se gjithmonë do të jemi të zotët e vendit tonë ashtu siç kemi qenë. Ndryshe sot shqiptarët në të gjitha trevat ku ata jetojnë festojnë 28 nëntorin, ditën e shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë, që njihet ndryshe edhe si dita e flamurit, daljen e parë publike të pjesëtarëve të UÇK-s dhe ditëlindjen e komandantit legjendar Adem Jashari. Me rastin e këtyre datave të shënuara të historisë son anemban trojeve shqiptare, janë organizuar manifestime të shumta.